Konferenca është megjër se sa kryetarët e grupeve. Në konferencë marrin pjesë më shumë se sa kryetarët e grupeve, kështu që se paraqiten në konferencë dhe shprehin qëndrimin e tyre, nuk ka ndonjë duan përsëri, më fal, jo të them unë. Edi Rama e shpalli zgjedhjen e presidentit në kodin e mafjes. E dëgjuat vet. Cili është kodi i mafjes? Plumi në zarf. Nuk do jetë pluma, në asnjë mënyrë do jenë tre emra. Ha e murë të vesh ju atë. A e murë të vesh. Nuk e bëri me ESP, ta themi. Jo, fut një zarf sekret tre emra. Kështu që, a mundet kur një forcë demokratike, politike, të pranoj praktika mafioze,